Hodhëm bazat e para të një bashkëpunimi dhe krijuam një kalendar për të gjitha kërkesat që ne parashtruam, duke filluar nga java që do vi, nga e mërkura dhe e entja, ne do kemi grupe tona të punës që janë grupe nga sindikata dhe nga pjesa qeveritare, duke përfshirë këtu si Ministrinë e Shëndetësisë, ashtu edhe pjesë të Kryeministrisë, dhe për të arritur në përfundimet që ne do donim që të ishim. Do jetë pjesë e një diskutimi tjetër, një tavoline tjetër, dhe në grupe më të vogla, por me për të krijuar detaje për secilën nga kërkesat që ne kishim. Një gjë është e sigurt që kemi një rrugë të gjatë përpara për të adresuar në mënyrë afatshkurtër, në mënyrë afatmesme, edhe në mënyrë afatgjatë të gjitha kërkesat e sindikatës. Kemi vendosur konkretisht që takimet dhe tryezat e punës të fillojnë prej javës që vjen. Sigurisht ura e komunikimit me mjekët, personelin shëndetësor është një urë tashmë e konsoliduar prej gjithë këtyre viteve. Mjekët, infermierët, Ministria e Shëndetësisë kanë shtëpinë e tyre. Aty do të zhvillohen të gjitha tryezat e diskutimeve. Ne jemi të bindur që jemi duke punuar për të bërë më të mirën edhe në këtë situatë pandemisë, ku forca jonë më e madhe janë mjekët dhe infermierët. Ata janë aset ynë më të çmuar, do t'i dëgjojmë, do t'i marrim mendim dhe ata do të vendosin për të ardhmen e tyre dhe për pikat, më falë të mbaroj, dhe për pikat që ata kërkojnë. Janë të katër pikat të cilat do të diskutohen, si që tha doktor Stroni dhe kryesia në diskutimin ton, janë çështje që do të diskutohen edhe me ekipet më të vogla në tryeza teknike. Do të vijojmë të punojmë për të mirën e qytetarëve dhe pa dyshim për të adresuar të gjithë nevojat dhe kërkesat e asetit ton më të çmuar.